Gjëja më natyrshme me Bashën do të ishte ky në opsioni i dytë, le ta themi troç. Por me qënëse po shikoj që Zoti Basha po mundohet ta shesë së fund me veten si diçka e re në politika, po një mendësie e re, një program i ri, ende këtej, atëherë do të duhet shikonte edhe këtë formacionet e reja, këtë subjektet e reja. Për ndryshe, do të duhet shikoj pasaj dhe se sa të gatshëm do të ishin aleatët tradicional ta kishin Bashën në gjirin e tyre, këtë formacionin e ri të Bashës, sepse për të thënë të drejtën, nuk është se kanë parë ndonjë, kemi parë ndonjë entuziazëm të jashtëzakonshëm nga ana e tyre në këtë debatin mes demokratëve. Zotin Shej e përmendë, ka njohur që nuk ka ndonjë interes të jashtëzakonshëm të bëj bashkëpunim as me njërin as me tjetrin nga dy grupimet e demokratëve, por për shkakun ishte shumë real, ishte shumë realist në njohjen e në leximin e situatës politike kur thonte që demokratët e kanë bërë zgjedhjen me Berishën. Por atij nuk i interesonte për shkakun një bashkëpunim me Berishën, me Bashën nuk do t'i bënte në një sens le themi nga pikpamja elektorale ndoshta, dhe ndaj them që Zoti Basha do ta ketë sidomos pa emrin, pa vulën, pa logon e Partisë Demokratike, do ta ketë më të vështirë të bindë njerëz që të bëhet të bëjnë pjesë një grupimi me të, sepse më pas lindë pyetja, nëse bësh pjesë një grupimi me Lulzim Bashën, a do pranoj ky të jetë jo lider i grupimit, për shembull nëse bën një koalicion me Zotin Shej, do ta pranoj Basha Shehin kryetar, si lider të formacionit apo të grupimit, a do pranojnë këta të tjerë Bashën që me siguri do ta kishte pretendimin për të qenë një lider i një grupimi të tillë. Ndaj po them që sidomos në kushtet kur je me një peshë politike edhe më të zbehur në kushtet që